Dinamo dhe Partizani kanë vazhduar kryesimin e kampionatit shqiptar të futbolit 2 pik larg njëri tjetrit edhe në përfundim të javës së 29, pasi mundën respektivisht Elbasanin 3-1 dhe Tiranën 2-1. Skuadra e Sanlikës ka triumfuar sërish në derbin me Bardhe Blut në ndeshjen e cila mund të kishte përfunduar në barazim, por Duro nuk arriti të shënonte me 11 metrësh në pjesën e dytë. Golat e tjerë u realizuan nga Dhëmbi dhe Bakaj për Partizanin dhe Xhafaj për Tiranën, e cila që prej minutës së 40 luajti me 10 lojtar pas daljes me të kuqë të mbrojtësit Sina. Fitore më e thjesht për Dinamon kryesuese duke mundur Elbasanin me golat e Poçit, Kroatit Pejsh dhe Almuçës. Miq shënuan vetëm një herë nga pika 11 metrishit me Ahmataj. Në Shkodër Vllaznia ka humbur 3-2 me Besën në një stadium thuajse të boshatisur. Skuadra kavajase me këtë sukses përforcon pozitat në vendin e tretë, që i lejon të luajë në Kupën Intertoto. Njëri nga golat për Vllaznin e realizoi golashnuesi më i mirë i kampionatit Sinani, i cili shkon në kuotën e 20 golave.